Një e vdekur dhe të plagosur është bilanci një aksidentit ndodhur në hyrjet qytetit të shkodrës. Automitit të Ford Fiesta me targa AA, 694 kj ka shkaktuar një aksident rënd automobilistik. Një parakalimi gabuar dhe shpecia madhe ka bërë që automitit të Ford përplas plas 4 shtetas cilat ishin në arnë të rrugës duke pritur autobuzin e qytetit. Për pasoj, 4 persona e ndëmtuar nga kjo aksident ku një 70 vjeqare ka umbure dhe jetën ka sa mësohet, pasi ka umbur kontrolën ndaj i mjetit drejtua si ka përplasur 4 personat që porinin në anë të rrugës në pritit autobusit urban dhe më pas është përplasur për një kiosk. Kanë qënë banor të zonës dhe dëshmitar të njarjes të cilët kanë vrapuar në ndim të taksidentuarve, dërsa tre të aksidentuarit të tjerë janë jashtë ashtë rezikut për jetën. Policia ka bërë shërshrimin e drejtusit të mjetit, dërsa po punon për zbardhe në plotë të njarjes.